Në zonë e njohur si markata e, apo ishë markata Lidemit, është konstatuar një foshnjë i pajet pikërisht në koshin e mezit këtu në këtë seri koshësh, ku po ta shihni nga pamjet vazhdon ende të jetë një sken krimi për shkak të shiritave të përdorura nga policia. Rreth 2 orë 30 minuta më parë pikërisht uniforma e komisariatit 1 janë njoftuar për praninë në një foshnjë të pajet këtu dhe kanë mbritur për të kryer hetimet. Fakt deri në këtë moment e bëhet fjalë për një foshnjë të lindur pajet nga një nën e re, identifikimi i cilës tashmë është bërë i mundur nga policia dhe komisariati numër 1 për kryerjen e time për të kuptuar se si ka përfunduar kjo situatë duke ndoshta edhe fatkeqe për shkak të lindjes pajet të foshnjës, por është kryer në një klinik private në mënyrë apo procedurë jo ligjore deri në hedhjen e foshnjës apo trupit të ndjerit në kosh apo tek materniteti Koço Glozhenić, cili ndodhet në distancë të afërt nga kjo zonë këtu, apo në një klinik private dhe për këtë po kryen verifikimet, ndërsa rezulton që nëna e cila ka hedhur të paktën deri në këtë moment janë dhënë paraprake foshnjën këtu në këtë kosh, ka psuar dhe ajo një traumë psikologjike dhe aktualisht në mendime psikologëve është duke u pyetur nga uniformat blu. Një ngjarje që ka shukuar opinionin publik, fakt nuk është era e parë që në kryeqytet ndodhin të tilla situata. Është ka qenë një prej personave që gërmon apo mbledh mbetjet nga koshat e mbeturinave që ka njoftuar policinë për shkak se ka pikasur trupin e foshnjës të mbledhur me disa rroba i futur në një qiese e hedhur pikërisht në koshin e mezit këtu në këtë lagje Talidemi. Një lagje në fakt mjaft populluar, ndërsa nuk di nëse banorët kanë mundur apo jo të shohin diçka, po mundohem të pyes një prej zonjave që është këtu banore. Përshëndetje, si jeni? Mundet shihni gjë për çfarë ka ndodhur? Keni marrë vesh? Po ju mundet të shihni gjë? Rreth çfarë ore erdhi policia? Ora tani është 2 gjysë. Para 1 orë gjysë, ë? E çfarë than, çfarë gjetën aty? Ishte kutia. Po. Ishte shkruar, ë? Ju faleminderit, janë këto, le të themi, dëshmitë e para. Ka qenë një kuti, brenda kutisë ka qenë foshnja dhe mbi kuti, e cila ka qenë mbështjellë me një çarçaf, ka qenë shkruar seksi mashkull, ishte ky edhe pse për shkak mikrofonit në distancë nuk dëgjoj, por foshnja ka qenë vendosur në një kuti, kutia brenda ka pas foshnjën, më pas ka qenë mbështjellë me një çarçaf dhe mbi kuti ka pas shënimin seksi mashkull, çka ka bërë edhe më të lehtë identifikimin e më pas arritjen apo gjetjen e deri tek nëna për cilën hetuesi komisariatit 1 janë duke punuar në këto momente. Po, Migena. Ndërkohë, Arsen, ti ke edhe kontakte me strukturat e policisë dhe sigurisht ke arritur të marrësh edhe informacionin se në maternitetin e kryeqytetit, ndërkohë, ka nisur edhe një verifikim për të parë se kush mund të ketë lindur në këto ditë të muajit gusht, apo jo? Nga nënat që mund ta ketë hedhur aty. Jo vetëm kaq, por tashmë kemi arritur të paktën të informohemi se identifikimi është bërë identifikimi dhe hetuesi komisariatit 1 po punojnë për të kuptuar pse ka ardhur në këtë situatë ku në këtë kosh pikërisht brenda një kutie e mbështjellë me një çerçaf dhe me shënimin sipër seksi mashkull është hedhur foshnja. Verifikimet janë kryer, është gjetur edhe nëna të paktën nga burimet për Report Televizion dhe pritet që është identifikuar nëna po. Edhe një njoftim më detajuar të policisë Tiranës për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje. Ka qenë po, është identifikuar dhe po merret në pyetje në praninë e psikologëve për shkak të traumës, por ka qenë një vendim i bashkëshortëve, ka qenë një nënë e divorcuar apo ka qenë një lindje e shkuar keq në një prej klinikave private të zonës apo në maternitetin publik Koço Glozhenić apo ka qenë një dështim në kushtet e shtëpisë. Këto mbeten për të sqaruar, por tashmë siç na konfirmuan edhe banorët këtu që kanë parë gjithçka, për afër 2 orë 30 minuta kanë qenë agjentët dhe policia kriminale për të hetuar dhe kanë gjetur pikërisht me njoftimin nga një prej personave që ka gërmuar në kosha për plastik apo mbetje kanoçe, ka njoftuar policinë se ka gjetur dhe trupin e pajet të një fëmije apo një foshnje, sepse s'mund të themi as bebi për
për aq kohë sa të dhënat paraprake siguruar edhe nga kolegu Elto Qyno, flasim për një foshnjë 7 muajsh të lindur i vdekur.